sot u shënua dita e 18 e grevësurisë së naftëtarëve të Ballshit. Ndërkohë nga takimi i djeshëm me styre dhe përfaqësues të kompanisë së Uzinës, nuk është arritur asnjë marrëveshje. Kreu i sindikatës së naftëtarëve Sokol Dauta e shprehur se në takim u dhan vetëm premtime boshe nga ata që lidhën kontrata 2 muaj më parë. Duke parë se mbas 3 javësh grevurie, nuk ka asnjë reagim nga të dyja kërkesat që ne kemi parashtruar në emër gjithë kolegëve naftar, duke parë që gjendja shëndetësore është e të rënduar e kolegëve, ne mund vendosim me grevistët që mund ta çojmë pafund grevën e urisë, duke i zëvendësuar nga 10 e nga 10, por për mos e bërë të pabesueshme këtë grevë, kanë shfaqur dëshirën që të zëvendësohen nga kolegët femra, nga gratë. Do të jenë ato greviste të urisë